edhe qysh është të punu prokurorin në Hagë, për mu është pak e sudeshme dhe lënë shumë për me dëshiru. I kam taku ata prokuror, ma dje kam pas një përvoj me ta. Lidhur me? Lidhur me një debat që kemi pas. Në studion e emisionit Debat Plus? Në studion e emisionit Debat Plus. Dhe më kanë thirë dhe kanë, si me thonë, më kanë provu me mbot dëshmitar. Dhe për mu ka që njerë zakonisht që sharak. Pra, dhomat e specializuara kanë tentu me të bot dëshmitar për qështjën e veteranëve të luftës. Qështë, tash, pas sharu pak ma shumë, dikush mundet me kuptu adin sin kuptimin e ngusht të fjales. Kom pas ftes për prokurorve për me i taku. Dhe, natyresht, unë kam hezitu me shku në ambjentet e tyne atje. Mirë për të mendu, unë jam gazetarë, pëse nuk hi në përkrit procedurat e tyne mi pas që ka bojnë ata njerës. Dhe ajo që kam po, unë është që sharakë, është në filma nuk shë asisane. Edhin, dhe është prej momenti që të kontaktojnë, që shë përgaditin ata transportin, ku e le takimin, pra do të shkosh tek Minimaxi aty, do të ulesh në restorant, do të vjetë dikush të marë me një vetur civile, pastaj ajo vetur do të shkoj në një vend tjetër ku kime hypë në një vetur tjetër të misionit,